Student nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kanë besuar eksperiencës dhe stafit të specializuar të spitalit amerikan për të kryer praktikën mësimore jashtë vendit. 7 studentët kanë bërritur në ambjendet e spitalit amerikan, dërsa kanë darë për shtypjet më të mira, jo vetëm për shërbimin cilësor, profesional dhe të besueshëm, por edhe për mikpritjen e ngrohtë të stafit, që i ka shoqëruar hap pas hapi në sallat e operacionit. Të pyetur për zgjedhjen e tyre për të kryer praktikën profesionale në spitalin amerikan, studentët amerikanë të mjekësisë janë shprehur shumë të kënaqur dhe të bindur se kanë bërë zgjedhjen e duhur, gjë që do të shërbejë në rrugët e tyre profesionale që sapo kanë nisur. Pasi ka mirëpritur shumë pacientë të huaj, tani më edhe student, spitali amerikan dëshmon sërish se është institucioni që i bën njohur standardeve të larta në shërbim në rang ndërkombëtar.